Gjithë. Mos më thoni nga që është fundi i shkurtit, edhe zyrtarisht jemi në fund të dimrit, dhe zyrtarisht po starton pranvera, kështu që jeni me diell, ë? Ashtu, dielli do të ketë sot shumë fakte edhe në palimit, sepse i pashë ato çmendurit aty mbrapa janë tërë energji me si po presin. Megjithatë, unë doja që në këtë nisje të palimit falenderoja të gjithë shqiptarët kudo ku janë që na ndjekin. Do kur e them këtë, nuk e kam fjalën vetëm për territorin e Shqipërisë, por për Kosovën, për Maqedoninë, për shqiptarët në Maltë të Zi, kudo ku janë, mua një përqafim edhe puthje shumë e madhe për gjithë ju që na shkruani vazhdimisht edhe jeni frymëzim shumë i madh për ne. Që me zi po presim palimitin. Faleminderit shumë gjithve. Ndërkohë që unë them mos të marr më shumë kohë se jam në rolin moderatorës, edhe pse ndonjëherë tentoj të bëj ndonjë lojë me aktorët, por për hir të së vërtetës duket sikur bëjnë gallat. Është e vështirë. Kështu që shohim se sa do të lodhen sonte aktorët e palimit, shpejt e shpejt tek vendi im për të ftuar një nga një të çmendur siç janë. Vjen i pari me shumë energji, Jorke Broka. Dukemi sikur do prezantojmë një mbrëmje gala. Ëh? Do e lëmë falim të fundit. Më mbrëmë se keni ardhur. Faleminderit shumë. Faleminderit. Okej. Luana, tani është sikur kishte ftuar Men in Black. Men in Black ashtu duket. Filla po humbur kohë. Për hir të së vërtetës, unë kam shumë qejf meshkujt e veshura nga koka të kapët. Meshkujt e veshura. Po. Me të zeza, kështu që shumë mirë kanë lënë aty përpara, ju dy ikni sot nga palimiti. Pse jo me të bardha, me të bardha veshuro? Pa, jo nuk është i mashkull. A mund të dalim te sendilia e tretë me? Sendilia. Qëndroni, qëndroni te sendilia, Landi. Dëgjoni, kam një pyetje. Unë e di, por sa e vështirë është për 90 minuta të luash pa pushim? A është e vështirë? Jo, fare. Futbolli është lojë e vështirë, ka ato minutat e veta. Trajneri duhet të japi mundësinë, futesh, aktivizohesh. Po vetëm ti me futen pjesë dytë çka kështu. Ti je në rregull. Po ju tjerë të luash 90 minuta është njësoj si të shikosh një film 90 minuta. E kupton? Kështu që ne e kemi njësoj si të luajmë si mos luajmë. Ah, okay. Se kush je e vetë të tregosh. Bravo. Ose më thuaj më kërrit të them kush je. Po, jeta është një lojë, luaje. Okej. Aleksandër, nuk fole fare. Po, se unë kam ndrëgjimon peshirat. Mirë. Si që në shini, si që ju prentova, në palimit sonde do të ketë shumë djel. E në fakt, për ta plotësuar të gjithë të skemën edhe vëndin bosh atje, do të vita një taj një eftuar, e cila ka të rëguar që në shumë fushat të ndryshme është po ashtu e sukseshme, është mike e imja, po ashtu dhe palimitit edhe aktorve, e Neda Tarifa! Edhe unë nuk ju kam sjellë dhuratë përveç se vetën time. E gjithuar të gjitha për Enetën, ndërkohë që ne po pozicionohemi në vendet tona. Eneta, mirë se erdhe. Ua, sa kënaqësi, sa qejf, ti je këtu, nuk e di, shumë bukur që nga. Edhe ti duhet shumë e bukur bjonde, me këtë ndryshimin që të shoh. Bjonde gati në të bardhë, po, gati në të bardhë. Eneta, unë të regova që ti je sukseshme në gjitha fushat, po kjo dhëntia jote për humor, ne të pak të në publiku e ka zbuluar të kësa ti moderoje për të kalin. A e ke zbuluar edhe ti këtu vetën të nda, apo është një pjesë që ti e ke pas ditur? E kam, familia ime në fakt e ka pas ditur, sepse unë gjithmonë kam qënë ajo, dhe themi, shakatarja e shpis, generatori, po të kishte një dark dhe unë mos isha aty, diçka mungonte. Ose po të një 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 një
Ose që Fajlandi? Me që se ishte generatori, kur i këtë drita të ishte e nejda, atje ishte gjë gjë zbo. Jo, ishte në të kuptim. Edhe në atë kuptim mund të flasim, sepse i ke drita dhe mua më kujton një proces shumë të bukur dhe shumë special, shumë intim, duke kënduar me familjen time, me mamin dhe me motrën, që arrim të bëjmë një trio shumë të zeqme. Okej. Edhe këto ta kujtojnë gjithmonë kur ikin drita. Po. Fikin drita pak tani në studio. Mirë, do këndosh pak më vonë, se i kemi rezervuar gjitha me qenë se je ftuar ti. Jam kurioze të di, je suksesshme në pjesën që ti bën si punë, ke shumë koncerte, këndon, po si mund të menaxhojnë, ta di dhe unë, se ku e di unë, ndoshta mund të bëhem nën së shpejti, se thash të lajmin kohë të mbushën nga gjitha tani. Nuk kam gjë për tani. Por, si e menaxhon ti edhe një mama e suksesshme e thënë që ti je gjithmonë aty për fëmijën tënd? Me vështirësi të madhe, po gjithmonë duke menduar që jam një mikser dhe në një moment të caktuar të duhet të jesh ky butoni këtu dhe shtyp, pastaj e ul dhe shtyp butonin tjetër dhe kështu të duket vetja si një makineri e pandjeshme, por rëndësi ka që të bëhen të gjitha. Qartë, mirë. E në tas ku të lodhë më shumë e pyetjen, a je gati për të ti galuar limitet e tua? Unë jam shumë gati. Tani, që ne të startojmë, se zonja e shtëpis që jam, gjithmonë i ftoj tëftuarit, që tuajmë një loj së bashku, dhe është kjo loja që të luajmë ne që quhet loja me doreza. Pra, do vendosim të dorezat, që t'jemi në një mëndje, do shojmë se Bjondliku sa na bënë që t'jemi në një mëndje. Me gjitha të, këtu janë disa, si për shumë vënd, shtet, karakteret të ndryshme, unë dhe i sho dhe 3-2-1 do nëmroj, do të nëtojmë që me një goj të themi të njëtën fjallë. Nëse nuk e themi, kemi 3 mundësi. Kjo është e vetëmja mundësi që kemi, 3 mundësi. Nëse të themi një goj, do të thoni me një undë. Me një undë, do të landi. Ashtu, bravo, quna, ju ndërko bëni të slikë zidni me këjeni. Êshtë loj me doreza, po ju duhet flisni pa doreza. Jo, e një da, të takon të dorën besoj. Ashtu. Unë përgrijem në këmë që t'je më rahat. Okej. Jemi në regullë. Energia u përcovë. Atëherë. Planet. Po qojmë dhe unë tani. Planet. Mërkuri. Më falë. Dhe njerë, 3, 2, 1, Mars. 3, 2, 1, Jupiter. 3, 2, 1, Neptun. Neptun. Se më zë për i kujtonim. Zanore. 3, 2, 1, A. 3, 2, 1, O. 3, 2, 1, E. Hecim. Perime. 3, 2, 1, Lulekër. 3, 2, 1, Dëmate. 3, 2, 1, Hudhër, apo së është perime. Se s'po dhja të fa të thoja. Oke, ka dojnë. Si e më lane. Që le gjem. 3, 2, 1, Malor. Oke, paka shumë i dhe gjem. Paka shumë i dhe gjem. Malor. Dorë të kisë e mos e gjithë. Mobilje. 3, 2, 1, Tabodin. 3, 2, 1, Karike. Loj me letra, i di? Po, po, po. 3, 2, 1, Peskastës. Tjetër që farë ka të mëndetë. Atërë, më farë dhe njërë loj me letra. A, unë mendova se ishin personajët e lojra dhe letra. Atë që farë dhe e një da? Fantë, thash unë. Nuk është lojtë. Ajo, loj me letra. Hajtë të të tonë një loj me letra, shpetë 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 shpetë. 3, 2, 1, Mujlaq. Unë e thashat e mamore. Thashat, thashat, nuk ta një se këtu. Edhe njërë që ishi në një mendje u zunë. O përësirë. 3, 2, 1, Trilani. 3, 2, 1, Baklava. Edhe një mundësi. Edhe një mundësi. Kada i? Jo, një 3, 2, 1. Ska problem, hejtësim. Kërcim. 3, 2, 1, Tango. Muaj. 3, 2, 1, Shmars. 3, 2, 1, Prior. 3, 2, 1, Janar. Bravo, bravo. Instrument. 3, 2, 1, Kitarje. 3, 2, 1, Piano. E ka në vendon dhe për plasën duaj. 3, 2, 1, Kukus Petaka. 3, 2, 1, Opinga. Okej. Opinga.
3, 2, 1, kampate! Se gjetëm. Aksesor flokësh. 3, 2, 1, kafice. 3, 2, 1, shufljongë. Shufljongë. Ska gjë e gjitha, Dani. 3, 2, 1, re. Re, unë e gjitha. Okej, mirë. Po knaqën të këtë luajtë si fëmi. Mjetë lundrues. Po. 3, 2, 1, anije. Po. Vëdë funde nejta. Nara gongu. Okej, po e bëjmë edhe një. Kemi gjetur shumë duket mua. Edhe një të fundit. Okej. Edhe pse gongura, po s'ka gjë. Ndërtes, 3, 2, 1, një katësh. Një katësh? Katësh! Një katësh! Një katësh! Një katësh! Një katësh! Një katësh! Një katësh! Oke, ne i përka që një katësh! Që onë të vazhdoj 2 katësh, 3 katësh! E a një da me mua në mes të skenës! Ishin të vështira këtë erë. Oke, e një da urë. Mereni, osa qenë keni kombinuar me të zeza, duke një perfekt, i lutëm një foto, ka të një? Me këtu njerë jemi në regullë, nuk jeni në regullë. Kam brapa, nuk e kam brapa. Demi që kom brapa, do da tani, si lo do të prezentuzja që në start, mos këtë më fuqit prezentoj, zbët. Mirë, do luam një loj që unë do pushoj dhe këto do lodhen. Por të kjo loja që unë e quaj paga shumë se loja e sfidave, për shkak se publiku vendos në fund se cili nga grupet ka gjetër më shumë foto dhe do ju duar të kasi. Okej? E kuptuat për këbët fjallë? Sigurisht. Ku duar të kisni ju? Tek foto mi! Mirë, të vinë të shruaj të foto mi. Treshe, treshe janë të ndarë. Grupi parë është Ana, Jorke dhe Erblini. Në mes të skenës. Një sekundë, ka një gjë Jorke për të na thënë. Pa kemë gjë. Po, Jorke. Saga e humbjeve të mija vazhdonë. Që nuk më du me mbon nervës, du me fitu sot. Ra! Me dhumë për më fanë. Mirë që duar të kitë të jenë për Jorke. Jorke ka marrë me i natë sot. E ka marrë me i natë, mirë. Kjo është fotomim. Jorke jenë pa sa të të gjenë. Jo, s'ka fillu akoma, pritë. Hajtë. Oke. Po? Star Wars. Yoda. E ti. Ufo. Alien. Ufo, ufo. Alien, alien. Alien, alien. Alien. Oh! Zop, ti, ski, surf. Jo, jo, jo. Së tavonin surfi, dal, ke madhe. Dal. Bravo. Oh. Whoop. Kokore, kokore makine. Shlak? Shqer, në kërë. Rafse, rafse. Nuk duhet ashtu, Jorke, Jorke. E madhe. Garushte, garushte, garushte. O, Jorke, e gatuan dhe njerë të vaj. E do të fitoj pasaj. Erza. Ja prishit t'i kush. Kalarërë. Kalarërë. Erza. Idiot! Ja vetëm shëpja një gjumësh! Ari! Panda! Panda! I vonë panda vogën! Koala! Koala! Televizor, telekomand! Telekomand! Bateri! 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 Zjarë! Me makinë, po? Shofer! Fute diskun! Kartë! Disk, kaset. Jo, ndryshe ka. Kaset. E ka makinën e vjetër. Zog, bronzatur, solar. Bravo! Ana, shku e gjithë, majs. Hajde. Zor. Zor. Ba që vanshe. Zor, zor. Zor, pom. Zorui. Ra, zorui. Ka zora e zora, Erblina. Robal Gjepse, Makin Gjepse. Makin Gjepse, bravo. Ana, ti kanë të reguar se mra? Jo, për zotin, jam e shkathët. Dëgjon, këshu nga jo, diktoton, duk të tatë, duk të qash ajo. Katolik, ja, si do. Ajo është, po nuk e ti si qojtë. Radio Marës. Jo, ajo është, po. Radio Amatorisa. Meni unë kush është. Filon me ka. Me ka. Kodimors, bravo. Kodimors. Qa ishte? Kodimors. Ti prapë se Diana. Arobi. Crossfit.
Aerobik! Shusha, streqe! Streqe! Streqe, bravo, etë! Uff, taka! Po si taka! Pusar! Bravo! Bëjve këtë bëje! Tatim, bështyr, buskuq, indyr, qa shkëma? Futka! Lezet i vol! Keni 5 sekunda ko! Një! Lule! Dy! Lule mos fre! Lule mos bur! Shkëma, puqëm! Zica! Zica! Bravo! Amo joke, amo joke! Unë më të lova vetë! Lupi tjetër, lupi tjetër në sken! E starton Landi! E starton Landi! A që përstuloj? Ele! Ok, Sandri, asë të përmë lëmë. A të akte femrat më përpara. A të këtë problem. Jo, vendosin edhe një. Si bje? Po? Jo, një në rikë, një në rikë. Një në rikë. A një po? Ha, u thë që përshkonte. Sa të rojtë fotoja një sekundë ko? Hecë. Hecë me rritëm. Një gjë, 4 ore. Këti, ka brënda gjë. Me dele, stalë delesh. Pështym, pështym. Lama, lama. Edhe mos folë, a? Mos folë, mos folë. Rëmbullake, kasan. Refi, refi, si qëmet? Refi Bellit. Refi Bellit. Hula, si, jo, hula. Hula, hula, pula, tula, fula. Hula, hula. Unë nuk e tja e mërën, sigurisht. Tjetër e pe. Jo, se pash. Brir. Poç. O, jo, arkokosi! Po, kur rinë? Palma? Bravo! Gjeti! Palma të banjorka, miq! Oke! Aha! Ka... Gjëmbat! Iriq! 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 E pra! Serios i grupit! I fort, bati building. Arnoni Spinac. Hëtë në tonë, aty jeni. Në gretë me gjithë. O, ti zotë peshë këritës. Herkulli. Bravo. Herkulli. Sa kote. Në fakt, Herkulli është kështu. Se përfyë e negurin. Koordinat. Ref. Ref. Kompas. Bravo. Okej. Rubinet. Rubinet. Del uj. Pell. Uj. Pell. Shatërvan. Shatërvan? A, këshu nga këto burim uj e rrugës për ndajtë. E një da vazhdo. Pistolet me uj. Pistolet me uj. Okej. Oho. Ora. Hap të garazdin. Qepen. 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 Qor, i verbër, linte! E ti e ti e ti e ti e ti e ti! Do të fitoshe për jëmë rëjvajzë! Po, ti është i njef! Okej! Shatërvan! Vete muaj, Bing, shatërvan! Vete muaj! Jo, qezëm, jo, shatërvan! Rubinet! Shoko jatë! Dëmbët, dentist! I bardhë! Karë protez, dëmbër! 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 Shtela dhëmbër, shpreta, shpo. Sa të bukur e pas. A, ho, ho, ho. Sa të bukur. Plaj. O, që fimat. Plajist, rër. Rër. Jo. Rematizm. Jo, jo, qa është që... O, sauna. Jo, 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 jo. Masajë. Karike. Karike masajë. Karike vibruse. E një da e ke gjetur, vëtëm si quet. O, shënë ujë me masajë. Pishin. A, okej. Hidromasajë. Hidromasajë. E, të lutem. Jorke, fitove gjë. Rada ime. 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 Se s'ka kuptim, a kuptam? Atëherë, shovim pak, Duarte, këtë gjemë për grupin e parë. Okej, okej, okej. Po për ti të... Duarte, këtë gjemë për grupin e dytë. E mëllën dhe. Fitoj, Jorke, Roka! Më qëti! Bravo, më në fundë. Në shishitme! Më në fundë, Jorke.
Anegme! Ishim fituar si herë. Nga që donit që sot ishte fitimtar Quni, Jorke, pra ndaj më vut mua të skuadra tjetër, kam përshtypje. Nuk mund ti që unë nuk kam dore, një datë ishte për mua... Kishë fituar ti, që të humurit ishin këtej, dhe më. Se këtë të qëmëndër nuk përbaloar. Bravo, naknakët! Bravo, naknakët, mirë. Eneta! Më flujnë më bërsot. Falim dhe i që ishe me ne. Miro, papë. Jo, jo, një sekund tani. Të luajmë një lojt tjetër, Eneta, po jam kuriozë të dinë, jetën të ndë të përdiqme, të cilësojnë si njeri i butë, tolerant, apo e kundër ta? Dhe më thënë, shkurt e shqip këtu të këne, si ëngjëll apo si djall? Të dyja bashkë varet nga situata. Nga situata. Në përgjësi duke me butë, dhe më thënë. Do kesh mundësi që në panimit të dyja role t'i provosh, vetëm në komandën ti me ndrim, dhe kjo ndodhë tek ëngjëll apo djall. Luajtur si grupi parë, do t'na vi Jorke dhe Sandri. Bravo! Bravo! Valemderit, valemderit. Hajde, do fitosh, Jorke. Hajde, Jorke, suksese! Do fitosh, Jorke. Jorke, këte është gomisteria, ku është Sandri aji që i fryrë... Gomisti. Po, gomisti. Gomat. Ose gomari. Para 30 minuta është e ke fryrë gomën e bicikletës, dhe ka ndodhë që sërish të ka rëmë, të shfryrë. Që këte është për të kërkuar logari. Logari. Për momentin, Jorke është djalli dhe Sandri është ëngjëlli. Heci. O hamër së tri. Fakir! A u vrave? A u vrave me? Fakir më rëthu. Fajot pra. Fajot, sepse gomen erda e fryva pare gjusore dhe në më shfry. E në frenat nuk majnë. Fakir e kjaru tapën. Që është më kjo tapa? Lije pre, profesionisti për këtë punta, vesh tapën. Që është këj mua betë? Drim! Stafuna pre ka side! Stafuna që të vjetë a frye prapë. Jo më nuk ka problem, ti po deshe që frye. Sa halë ke jetë puno? Tha, tha. Po jo mëse unë kam gjitha të rrugë për të bërë, unë jam qiklis profesionist. Ka edhe? Të shkoj në Durrës. Në shkoj në Durrës, e? Po. Në mlesi për othi mua? Dakor. Ku sa vejtë të shkoj në Durrës, e? Ha, më fëmë në gomu, ha. Do i gatu në spital. Ku? Spitale? Po. Drim! A tu jafe ke stadiumi, kam i për othi. Qa për si e ke? I bluzve, të jetë sot si gjyfa sime. Boj pra frenat, qive frenat, i kap të ohet, nuk majnë frenat. Po ti Stupi, sive, nuk le pismo! Stupi, hese si! Më stafë këtu, dhe, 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 hese, hese! Drim! Po në menova se ishim në menë më. Mendoj ishim me frenu e frenota ja. Po si me menë më djani si... Pase duhet i regullosht të dikin spital, po nuk frenova si tali parositate. Drim! Sake, sake! Dhe ndaljosa, si dhe të njësë parësit tima! Hika dhe, suk, më suk, më stafë këtu të si! O zëtri, të ljudem. Drim! E! Po! Ti unë gjitha këto bicikletat unë. Mërë dhe që? Po sa kesh? Gjitha ti unë. Po sa kesh të në fërë? Hajde ty. Ndrim! Edhe këtë desha... Sabone, sabone, sabone! Në më për zotin... Së ngri vrap! Vrap së ngri! E kisha pa me video kështu si domino. Ha, për zotin! Shpet ngrej gjitha. Ngri, Jorke, ngri. Një nga një, një nga një gjithë. Ashtë, bravo. Po vipë të kjo bicikleta. Oke, Jorke dhe Sandri, në performanse në tyre të sukseshme në ëngjëll apo djallë, normalisht do vi për ta luajtur të njëjtë në lojë e Neda Tarifa me Erblin Bajko. Dash me emër bi emër. Pozicionohuni. Neda, ke shkuar si në ndonë në gjithmo njërë në muaj, shkojmë të luem këto flokët bjonde e kështu. Në këtë rast e Erblini që është parukjerë dhe t'i ka luer flokët të kuqe. Kështu që kjo është situata juaj. Më thënë një desha bjonde dhe... Po, t'i ka luer të kuqe. Ke përfunduar në flokët të kuqe, kështu që tani normalisht jetë djalli dhe Erblini është ëngjëlli. Erblini, e gati. Ja, një sekundë. Pritë, po bëtë si parukjerë. Menon si parukjerët vendosi një bluzë e sipër. Në ko. Si peshqirë gjatë. Heci. Jam gati. Zemra, që ke bërë? Mire? Mira, që e thim, që të bëjmë? Më mbanë më në muati? Po. Sa po erë dhe aktu edhe i desha flokët bjonde? Të duket bjonde kjo në gjyrë që kam në kokë? Ua, po pse kush të ka bërë këshumi? Kush të ka kanëtë të gjithë shumë? Kush më ka bërë këshumë? Po ti më ke bërë ti, ti më ke bërë. Ua, të lutën shumë ma, mos më folë këshu ti ma, më prisës klientelet ti ma. Jo, më jo, se s'ka probleme dhe këshumë shkojnë. Ja, pa, një sekundë, se ti bërët kushe, se ti hedhë pas të di qikë blu dhe bërët e verë. Tre gjyra ka. Tri, ti e profesion, ti e profesioniste. Kush ka vënd ty profesionist, mërët më shkatrosh mua flokun, unë i desha bjond.
Mira, ka mundësi mos bërtasësh, mos të gjithë. Unë mos bërtas, mua më vjen të t'i lyej ty çar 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 që ken kokë. E kjo që është në kokë ti mos e prek, sepse kjo që është në kokë është trashëgimi nga familja, okay? Dhe tani, po deshe e ikme në një parukeri tjetër. Po deshe mos e të tu të prishësh mua klientele, marrë vërse e kam gjikur me gjakë këtë klete. Dream, unë ta heq këtë nga koka farë, me të familjes të ndë kjo unë e grisë edhe andej, more vesh apo jo. Unë nuk du të t'i lyhe me t'kuqe, ta shikosh një dhe sjesh, se sjesh do t'i lyhesh me t'kuqe, more vesh, apo jo. Të përqenj këshu, bukur, të përqenj? Përqenj me t'kuqe, a? Po, përse i bukur të trajtoj bukur, mirë, sa bukur do duke, shumë bukur, ja këshu si mua, të përqenj? E pëse po më antropagën t'i këshu herë e mjerë e kishën? A, ka më kësi të rrishë edhe të regosh që i e zonë e vërtet? Edhe mos më bosh më sani i këti? Unë jam zonë e vërtet, më mos më folë këshu më. Unë duhet të qmonë dhe fare më vërtet ti mua, kjo është të mërgjë më bla. Rria ty edhe mos folë fare më burë. Qa profesionisti e ti? Vësi mos flasmi, mos flasmi. Po ti e profesionisti. Jo, jam profesionisti. Atërë mos majte mua këtu ti. Do merim i vesh. Se duke ti, unë base ti, unë kam lyrë dhe ke dalë në ajer dhe oksigeni të ka... Mos i nëzirë me gotë flokët jashtë. Majte më pridhura, pëse unë ta kam fajne, të majnë oksigen flokët ty. A të shi e trurëm. Më bjenë shumë kesh, a, urdo. Pëse e mbajon ashtu? Drita. Sepse në qofë se të jënë drita, është e bukur kjo, është e familjes tënde kjo? Është e bukur kjo? Kjo është e familjes tënde? Po pëse do të fshishtë putët matë? E Nida, të lutëm do e veshë gjatë emisionit prapë! Fitës! U po prisja në imbrim, Luana, që... Po se... Se pak të tonit nga vlogët ju të ditë! Oke, e Nida, ta i pa dhe e primi! E Nida, jo, mos ullë, e jam e mua! E jam e mua, do ullëm i atje sipër! Bino mje! Oke... Se është momenti për të atërguar historinë tënde, për të na e besuar. Tani, të gjithë i kërkoj një histori që tjetë sa më fani, sa më galat, nga jeta e tyre. Me gjitha të, nga ti dua një histori që edhe nga vetje befasuar se si ke dalë jashtë limiteve tua. Do më thënë, diçka që mund të surprizoj publikun. E ketë mundur të na e tregosh? E kam, sëpse të tila histori janë të rralë, në fakt, nuk është që ndodhi shpesht e këmua. Disa vite më përpara, kur isha të sa më ere dhe dilja netëve, isha me time motor edhe me një mikeshën time, me një shoqen tonë që quhet Rudina. Ishim në makinë, kishim pirë pak, okej, dakord, nuk ka në një përqeshur, kishim pirë dy gotat vogla, rakithë, do thoja. Qëpar kishe pirë, më Janita? Dy gota alkohol, do me thënë, nuk ishte asgjë. Me gjitha të, mua ka që mu desh për të ardhur pak në qefë edhe kaloj bulevardit njerë o pash dy policë shumë bukur. Nuk e kësha provuar në njerë tubin, doja shumë që ta provoja, kalova... Për tubin alkoholit, të dojë që policijat më ndalte. Doja që policijat më ndalte, kaloj një herë, i shikoj, nuk më ndalojnë. Motra nuk më ndalojnë, nuk në ndaluan, nuk e pak ta që sishin dregune, parip, pak shu, pashtu i në poqë i makinës i tjegur. Kalojnë prapë, kësaj herë hapim pak gjamat e makinës. Shoqja nga mbrapa po kërcente nga muzika që dilte nga radioja, kaluam, prapa ta në hundën e tyre nuk në kapën. Tërko, ti kaloje me shpejtësi apo jo? Kaloje normal? Herën e tretë kaloja me shpejtësi, prap nuk në kapën. Dhe herën e katër, pas ta ndalova dhe i thash, më falni, shikoni në gjë që nuk shkon të kjo makinë, ka 3-4 herë që ndalon dhe kalon në hundën tuaj dhe ju nuk po ndaloni? Po pse mi gosa të ndalojnë, po ti jem qefin tata, ne janë jena në qefin tonë. Sigurisht që kjo bëhet fjallë për policinë atë hershme. Ne i ranë qëtë në kërë. Lese e regulove, ma. Po të bëjmë ca qoka, tani, tre gjemori. Po është dhe vërtet, ajte bëje këtë, tani, nuk e bëndot. Jo, rali. Dhe kështu që ndalova dhe me që ndaluam dhe tani u bëm paksa si mi që thashtë, se jam shumë kurioze të prove atë tubin. Ta shofin të shikë, kush është një si amatë, thashtë e këti tubit. Nuk e dimi gosa, po ti na, provoj e herë. E provova, doli tubi plot. O, tha. Po të ndalojnë të ashtë, se ti vetë ndalove këtu, dhe ti paske pitha, nuk lejohet. Unë të ndalojnë më tani, tha, sharoje. Miru pafshim në atë në mirë, dhe tyrë të mbarë, edhe i ka. Dhe e përkisë. Dhe ke përgabinë, që nuk i ke dhe në gjopë policit. Dhe të ty të kemi pare, në ja. Ja, e kam bërë dhe këtë. E paske bërë dhe këtë. Oke, kjo nuk priste as pak nga Eneta. Kjo ishte historia, du ta inskenojnë vetëm pas pak aktore të palimit. Oke, shkëpute mirë, i këtemi me njerë.